Ecë me foton tjetër. Sa do të përndjeki? Së më përndjek fare, muaj. Përndjek pak. Fare. Hajde të marim, të shqyrtojmë. Na, thashtë të dhe mirin telefon. Jo, mu të shqyrtojmë, së telefon si e ka numri. Shqyrtojmë sa të duash. Po ja ke mere. George Soros është njeri ju i Sorosit, Adriatic Lapaj është financuar nga i, është figurë e ti, do jetë në politikë sepse do Soros. Birin e një, minimalisht? Jo, se kam takuar kur. Zero? Zero. Asë e kam takuar kur njëtë. Ke një mendim për të? Asë babajnë, asë djalin. Mendimi më është që në Shqipëri është imbi vlerësuar. Zotria ka ardhur në Shqipëri si në gjithë vëndet e ish lindjes në kohën kur Zoti Berisha ka qenë prezident i vëndit. Në vitin 2005, kur Zoti Berisha ka ardhur në pushtet, ka qenë dhe periuda më e madhe e financimit të titë projekteve brain gain, të këthimit të administratës atyre që është shkouar jashtë. Ka qenë një formullë që një rogë e jep të shteti shqiptar, dy rogë e jep të fondacioni për këta personalitete. Zotria është, si që deklarohet nga kryeministri i vëndit dhe kryetari bashkis, mik i tyre. Unë nuk e kam mik, unë nuk e njoh, nuk e kam takuar kur në jetë. Po të kërkon të takonte, do takoje? Pa tjetër, këdo, unë takoj këdo në jetë, nuk kam komplekset të tjua. Pa tjetër, unë kam qenë në Amerikë dyherë vitin e kaluar, nuk më ka thënë njeri... Qëfar me ndonë, po të më thoni, pa tjetër do takoje? Qëfar të vjenë në mëndje? Zero, jo Sorosi, po nëse gjënë që Shqipëria bëhet, financohet nga ndonjë ambasadë, nuk ka gjithë keqe. Kale pak të fotoja tjetër, se kam përshtypje fotoja tjetër nga ndonjë organizatë, apo qysh, apo tek, zero financim nga asnjë. Po gjetën, po gjetën, që Shqipëria bëhet, ka marrë një cent nga fondacioni zotris, apo nga ndonjë ambasadë, apo ndonjë organizatë tjetër, nërkomtare, unë të rriqem nga politika pa hyra koma. Po gjenë parat? Futu në telefon. Ma thuaj, se unë të besoj. Ja, më kush kamera, urdo parat. A do të demonstrojmë, fiksoj e pak kamerat. Vazhdo, gjeje se fokusën kamerave. www.shqipëria.bhet.al. U fute këtu, kjo është webion. Shiko këtu, shë thot një kontribo, kontribo. U fute doli kontribo, e cim, dhuro. Fute shte dhuro. Tani po esëm në financimet e tarve. Po ta shmikoj. Ata që duan të kontribojnë. A nuk të bindë kjo tani? Ja, ja, një sekund, një sekund. Fute shkëtu vësa shumën sa do. Pasi vë shumën, shiko tani sa, shiko më transparente se ne nuk ka pas transicion. Shiko këtu tani. Edi Haxhari, 104.39 doar. Kadri Bilalaj, 10.9 doar. Dorina Prethi, kjo është dhe bashkë temeluse, se hedhim dhe vetëne. 52.25 euro. Taulant Bara, 52.25 euro. Eltoni, 10.9. Alberti, 36. Taulant Bara, jo Bara. Alberti, 36.8. Zylfiu, 1.30. Qa bën me këto parat, se nuk është se ke bugjetin që kanë partit e mëzaja? Pakem, pakem. Qa bën me këto? Maksimalisht, mund të këtë arritur 10.000 euro në muaj financimin nga qytetarë. Maksimalisht. Ka muaj më pak, një mesatare...